Kishki. Minus 10% rrogës. Pse o shef? Qysh more pse? Qysh pse? 807. O shef, po më the vetë ti, hajde mas meje mos të bin sy që kom ardhë i fundit. Ulu idiot, ulu. Ulu, ti që i fsharat. Vetë ma çele gojën. Shikoj. Muti. Niva. Po zogjtë e mi. Po pllumat e mi. Ju e dini çfarë dite është sot? Për ju edhe për mu. Sot ne e kemi ditën e madhe, ditën ku ne do ta bëjmë hapjen solemne të ambasadës. Inaugurim. Po Basri, inaugurim. Ha? Kjo është ditë shumë e rëndësishme për juve edhe për mu. A e dini veç çka ka hjek qiky Xhemsi? Deri se ka ardhë kjo ambasadë në këtë gjendje. A e dini ju sa paren e ka shti qiky Xhemsi? Sa borxhin kum hi? Po mos më ja marr menja. Po ju, ju e dini, Xhemsi është zemërgjan. Bujar. Po, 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 pra mos është bujar. Edhe me një sa herë ju e keni, keni shkretu, sa herë jeni vanu, ju me, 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 me thonë, sa herë e keni... Dhi, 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 e keni dhi, e keni dhi. Po, pasi, sa herë e kanë dhi. Edhe pasi, nëse ka mundësi, a din, me m'lon unë e vetë. S'ka nevojë tash e kom nisë poetja, po merr vesh. Faleminderit për ndihmën. Ju e dini që ambasadorët sot kanë me ardhë në ora 12 këto. Kanë mu vizatu. Edhe na kena mu vizatu. Asnjë kiks nuk guxoni sot me bo. Se ata një herë vinë këtu, na shohin neve këtu tu e çu taralush, prap çelsin, na mshelin ambasadën, shkojmë poshtë. Shkojmë poshtë, çka me bo tani, veç mu lidh me Kinën, ha? Me kqyr mos po na japin vizat për atje. Nuk bën hiç. Ti ke mën, çka pe kqyr orën? Jo, jo, veç. Qy, qy? Veç, ha? Edhe sot veç, ha? S'ko more sot veç, kili, mili, ciki, liki, fiki, tiki, s'ko hiç, tak! Sot me mnejt në vi, apo nin? Çka thash? Kina. Nonën! Kina nonën, tha. O, oldtimer, kujdes, une nuk jam këtu punëtore e ambasadës. Une veç ardha me ju ndihmu, masi veç mas dite jam në kafiq. Mos më trajtoni si cukël se veç shkoj. Digimon, qetë, mirë është, në rregull, Basri? Urt, s'ka nevojë. Eh, çe kesh të thonë? Sot, mos më bo ciki miki, eh, me më dal pej vije, me më nejt në vijë, ha? Ambasadorët vinë këtu, janë të rëndësishëm, me më nejt drejt, me pas, me pas seriozitet. Ashtu pra, çka ki Basri? Asnjë gjo. Une sot po kërkoj punë, seriozitet, koncentrim, edhe po gaboni po e... Dhini. Gaboni po e dhini, se masanej une veç ju qej te shpia. As ka rroga, as ka bonuse, as ka Turki, as ka sen. Tak, u kry, qekaq, a u kuptum? Po! A u kuptum? Yes, sir! Jo, jo, veç pak, veç pak, veç pak, shef, pash zotin, gum. Bonut ma dhit Turkin. Ja u dhi nerën tonë dhe rana. Nëntar? Po, shef. Eshtë? Qëre, ku e ki, e ki listën e senave që keni mi ble sot? Okej. E, mere Digimonin edhe dilni, Digimon peshtë, mere ti që të pare, edhe keni një listë madhe aty të senave që keni mi ble. E, O shef, mos kem problem. e pse mos më japish paret? Pse, ha? Hajtë qëlloja pse. Se jam gllup edhe jupi? Bravo. Ja qëllova. Jo. Ku ku kadeti? Kadeti. Mos bo panik. Kadeti jo parking. Kadeti jo parking. Edhe çelësat, çelësat, ku i kum çelësat? Po i veç po. Xhepi kum çelësat, mos bon panik. Krejt unë nuk muj me ta dhon kadetin, se ja kum ndru bosh pumpën, duhet me lon 7 sat me pushu. Po shro, ta që pasaj që ma japish. Ngom, ma grithish, ma ta shkrithi, apo na thi ta shkrithi. Digimon, qashtu, edhe ka të shkoni rrugës, mos harroni, e ki senet lista të çka me ble, fishek zjarre, reklama aty me shkronja, me shkru welcome, komplet me ceremonime, me ylla, me sene, edhe ka të kthehesh, merrni edhe një kësi maqinë të mishit që blum. Pse? Po edin që harroni mi ble senet listë, tani... Hajde qima një nonën. A dasht me thonë? Jo, Basri, veç ju, qa jo, ju shtin maqinë edhe jo blu, jo. S'bën sot, më mnajt vi, hajde, qashtu. Ti të lirie ku po shkon? S'ka vakt vallai Xhemal për fjalime unë pret po qavra mue. Për me, veç pak Lirie, ku pe din ti çfarë detyra ki ti sot? Pa Xhemal me fshi se ty be doktoratur me regjistrue jo. Ah, po va? Je, je veç Lirie, nuk je se ti, nuk je veç për me fshi, po kanjëherë po shkon po m'bon fall atje. Me m'bo sot, me m'najt vi, veç ki me fshi. Me t'i hi, sagllam me bo sot, a u morëm vesh? U krye. Hajt tash Lirie, eci. Çko po pasri? Hec, hec, hec. Në zyre pasri. Po mirë, faleminderit. Hajde edhe ti, nisu, nisu, nisu. Faleminderit, mirë, faleminderit shumë. Qashtu? Ibra. Ha. Qysh jeni? Vallaj që jemi mirë Xhemal. Jeni mirë? Mirë be mirë kështu, sa më. Qysh pe din sot koxha një ditë, ha? A, po. Sot, sot me rëndësi, Ibro, edhe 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 tash t'ju them, edhe veç me pa mujtë, ju sot me mujtë pak ma, edhe, uh, këtë ato hormonet, libidën, e, i largueset. Mu veç ajo heftalica lefra më duhet, për tjera këtë i gjujës. Ajo bën. Ato heftalicën moje, veç po. edhe me pa mujtë të dy pak ma orë sot, edhe po. tani, pasi të shkojnë këta ambasador, unë bre, unë jam paguj bileta për kino, shkon e të hani kokoshka, luni, gjak që të, po, po, të po. tra, në në për që, najse, na, e bo, po, u kry, tash, e po merr vesh. Po heci une, po, se, do na me bo gati do sene këto puna që po vinë ambasador. Veç pak, i broj, Qështu po do me shku ti me i prit ambasadorta? Po pse bash qështu po bëhet vëllai? A? Se keq, a? Si gilifter, a? Ja, është është në modë është qështu, a din edhe ata ambasadorta të huj dinë aty, po që s'di njerëzia këtu se ata. E, e, bre, shko veshi do tesha normal se marrë më të po kështu dikush Edhe në... Jo, unë kam edhe tesha tjera, Xhemal. Shumë Unë për ato nuk e kam gajle, ani që po hi unë nuk... Hajde tash. Tash të shumë mirë. Xhemal? Lule? I ka se një qim punë, kam Lule dhe kam e shkru një farë teksti aty për fjalime, mos të... Po, që që se dhe unë e kam një punë me ty. Apo? Po. Hajt, diçka më të ma shpejt, diçka se s'kem vakt, ha? Po, a? Po. Kam vakt unë. Apo? Ha? Pse po bën dallavere ti? Kush me dallavere? Ti, ti, mos ma luj toshën këtu. Po, Lule, Se mi ke prish punë me Zvicër. Kush una? Ti! Qyre më qetë folë më nuk, që kjo Xhemali? Që më unë? Qyre Xhemali, nga mirë që po të thom, sa për që të kom shef, që ta është kapi zhak ngre dhe qëti në zyre, edhe të hi shkel ma deri të aje nuk nalna. Sa që kur të vinë ambasadorët mos me kujtu, mos me dit a janë në Filipina, a janë në Kosovë. Majmuni një herë. Po të Lule ka thënë më ma qetë më shkej të folë më më, unë s'jam tu, unë s'jam tu marrë pasha që ta dy, si s'jam tu ditë për qetë të folë? Qysh më nësje të ditë për qetë të folë? Si shkova në Zvicër, më dolën ata dostat e tu. Ani më folqin gjermanisht aty. A pe din që tash? Që ata, jo, e, e, po do, po jo, po ato e lulën me që këmë thonë, dini ngucë është të pak lulën. Qysh më në ngucni? Po dhe? Qare nguc me mërë është aja i normal? A di që kur më në Zvicër s'kanë me më me hi? Që të, o lule, më në që këmë thonë, dini pak ngucë që aty lulën edhe gjirën e pak, kur që në sen nuk këmë... Qare nguc me mërë, çfarë hajgare ma je normal ti? Ishin shku kishin marrë dokumenta fals, kishe është kam lyp Interpoli? Çka po thua bre? Po valla, qysh qa po thëm? E be, qyre be shqiptarit pak një tru, qyre be që shkunë e te pru, lule, lule, po që që po thëm unë e ty? Që tash unë i kapi thirrë ata, ju ka dhe ja mbledhi bet, ju piskiti i trane. Ja unë mbledh bet, a i piskita? Jo, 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 se kryn ti, që ka shlet këtë punë? Që tash ku me ti thirrë burrat unë e ty, ata kanë mu marrë me ty. Ju piskiti, që ka shlet po menon ti që kryet kjo puna? Oj lule, më më falë, bre, motra, më ngam, më ngam. Unë nuk... Oj, oj lule, qyre be, se cili e kryn detyrën e vet, ti jena atje në zyre dhe pasri, hinu me mena, hinu me mena atje. Posh familjen, mos... Çka? Fal, motra e më. Qysh më fal? Pash, ngam, pasha familjen, oj lule, unë nuk muj bre pa ty, nuk muj me imagjinu ti të mos rrallat rrugëve të Evropës atje e vobekt, e vetmuar, unë e pakon aty për ty dhe Lule, nuk muj bre pa ty pasha zotin. Ti që tash i qet 10.000 euro si dëm shpërblim që mi ke prish punt. Që tash? Ja po t'i thirri njerëz. Hajde. O, o Lule, hajde gjysh, hajde, ule veç pak. Jo, s'po ulna hiç fal, çka ki me thonë? E, e provojna me, sot, veç sot, me mujt me pa shit qitë punë, edhe mos me bo shumë të madhe, edhe tani nesër unë ti ulëm mirë mi vesh, ja që jesëm lapsën e këshim qysh po bëhet puna, se sot, pak kriz. Po, ani, ani. Ngo mirë, s'pe bëj për ty, pe bëj për Kosovën, masi vinë që ata ambasador. Pej nesër, më në qëtu m'ki. Ja, s'ki me pshtu ti let pej kësaj pune. Qashtu bre ti vallahi. Qashtu, a? O, Lule, që kënta, hajde dushin. Ik, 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 se po të shinë anën e ka. Që se po më thirrën atje, që, që jedna? Hajde, Lule, Majmunin shihen. erë. Po, po, hajde. je. Majmun. Ja mos e tepro nuk muj mo. E s'me mos më losë në mytët me drejtat barabarta. Nuk është e drejta e barabartë, qashtu qysh u kanë, veç edhe me bajt randë. Ku janë farat? Cilat? Pejmon? Ja nuk shkruajke në letër. Shef, a pe gjujmë se të bërlogin e kalë të qanë ka shkojsh? Hec se i ko marrë, hajvan. Kush urdhon? Hec bre, fëmijaq. Shko qoj këto, ma ne vishe marrë që apet, hajt, hajt, hajt. Oj, të liri. Ej, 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 ka një nisë mëre, ka dalë mërë sa e pas lajisa korridorit, a mi kundra të isha? Unë ti pa që me loq, me herë mu dafë për jashta, me herë! Të ta liri, s'postohu. Qërë, u, në të, hajde ko, se thirën një dy veta, të lypen. Kanë ardhë ambasadorta? A jo, ambasadort nuk ken, po ke kjo mretnesha e Anglisë me një princ, po a ke i Marokos, a ke i Monakos, ty jonë met me të lyp ambasadort. Oh, oh, po. E kush kjo të ta liri? Këta bre besa security ken. E shka doshtën ata? Qa doshtën, më ngërdere që e prisha që të fara aparatit alarmit. E, e shka i bune mëre? Pa, pa hiri bre, kishë ro pluni, e, e mora e shtina n'ujën me atë temën, kishe po bëj mirë, e, e knaqa krejt e tu dhe alarmi e viu, viu, a beson nëntër. Për dy dakika, për që vinë, krejt patrullojnë, intervenojnë, kur menja s'më kishë. Të ta liri, pse s'pe marrë që me la trafën e rrymës, zorën e ki jashtë, veç që kthesh ujë pi përfundi, e thirrish o dikimonin t'i manë kablat, bëhet mirë fantazi, e si që marrë rrugën, a kom ja qysh të marrë gjithë basia, po? Po. Ik, lam shkoj. O, pusit martë. Hënde, hec o jem, hec. Hec për shkoj për ta qes një kafe, gotë. A s'ki me pastrua? Haj, se këta kur s'kryhën, shoj ato kese e pim kaj kafe knaqëm. Haj. O, a që pasej? Ka bojsh? Ty nëntor, nëntor, nëntor. Ma ki pru me majonezin? Po, e kum pru. Qe, Mjeku. qe ku e ki majonezin, ngom kisha fat me marua salatën e vitit të ri. Magor. Pasharo. Po unë këto për gjysë ditë ta teri. Po thum sha? Po. Ani super. Aerofood. Aerofood të ti e di që unë që të arsens marrë. Qe ku e ki? Piu. Qa po dush ma? Parët ma, që po dush? S'kum. Hez ma që të mos bëna e garbi i parët? A parët me këtë që në ardhë, benzinin. Ani shka ka lidhje, ta që na bo 50-50. Po, 50. Qitë që ki qetër aty. Jo, mare. Qitë që ki qetër aty më Prej, ena. ani ja bon qëto. Prej, që qëto, më dush. Sho është ajo? O, që pasaj! Ku, ku, O, që pasaj, ka dal! O, që pasaj! Ku, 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 O, ka dal, ka dal, mos më panik, o, që pasaj! Ka dal, pasi kjo, kjo një dhurat që e ku marrë se kom pranu me shku me nesh dhomën të dentisti. Qy, homleti. Jo, ma shua amleti, so ku jam leti. Shumë bon me to? Ku pe di? Theora. Bima ku. Që no? Bima ku. Bima ku. Ja ty pe këtu u dal një kunor. Ndash beson, ndash mo. O, nuk besoj në falloj të taliri. Po kush po të vetë më ja beson, as beson që këqyri udhë, edhe vetë ishe që. Që dy udhë, ko pas za tetën ka funi, atë që qa do me thonë kjo? Do me thonë që dikush i ngati jote ka më dashuru në ty. Të taliri, në ora 9 vinë aplikantat, në ora 12 vinë ambasador, do në milon këtë senet gati se në tranon ai gargamilli. Edhe të tha mos me qitë fall. Mu, më rënë për juve e kam, se unë për veti punën atje të sigurt e kam. Po qa po më ha polla për për 5 dakika ti ti të filloj krejt punë ti të filloj. Uuuu. Qa bo? Oj, em, oj, em, oj, em. Që qa u dal? Këtu u dal që nëntori ka me ra. Ku? Ka mu e ra në ty e ka mu dashuru fëlliqt. Qe, mos besosh, qe. Super Mario, a vete taliri mos bënaj gare. Pse mëj? Ata qes. Kon, sa mirën a? Të taliri kom punë më të menshme. E, s'mëj mësë bë bëdall, pse qa ka? Kush ajnë me kështu do këtë pak i trullat, veç ma djali mirë, ma shpianik, ma i besës, kush, veç me te hunë që pak më vare ken vallaj si i ri, po. E, s'mësë bë bëdall dhe ashtë kështu përshkon një shoqi me shoqin. Zonja Miri, heca une. E, s'mëj qëfar hesni sa erdhe. Qika e re, djali i ri, beqare, beqar. Ashtu kështu për një kryu më kry si dy dele, bile vyni najsen. Kam ti mue. Ngom, Dorinda. Mas pari, unë nuk besoj në fall. E dyta, nuk jam tu dasht m'u rahatu një herë, se kom punë shumë ma të mençme. Edhe e treta, me ditë që me nëntorin vetë jera me një ishull, ma përpara e gdhendi një mashkull prej drunit, bile ma të mirë ta bërë. Allah, hile mos në filozofa. Hm. Po nuk është tipi jemi. Po mos koftë tani qa? Ka zoti lirisë keqe, ka në ki tip. Çfarë viti? Numrin e shasisë. Ta gjon liria me katalog që çuditësh. Ho që të, që të një gisht. Të nozës. Shë s'de as me qitë. Hënde. Lpije. Oh. Vërë diçka po du me ju thonë. Sot kanë me ardhë... O ti djalë. O djalë, një këma telefon se s'bon me telefon në ambasadë me i. U, s'është telefon, veç për loja e kam. Po një me, na falë, u kry. Edhe, e, mos ki naj farë qeni me veti. Jo, më, jo, më s'farë qeni. Se edhe qeni ndalohet, këtu vështë ashtë kallzoj. Ku, ku meta, ku meta. E, po që, sot kanë me ardhë ambasador. Me bo rastisht një vetë diçka që shpo kalon një nëj sen. Me bo mu anku dikush. Pasha ropt ja u refuzojnë vizën më njëherë, u kry. Veç fjalë të mira dhe mira dije. Po, na? Jo, thash, shaki marë. A emën e kimi Radia? Po. Na fal. Ngom, tash kështu, ti edhe pak ki me hi qëtu mrena, me apliku për vizë, ti djalo, ti ki me shku e, numër 2 atje me apliku për vizë me njëherë. Po, ma hupe lojën. E, zë të një mirë. Lule, kjo heftalica u kry. Ibrahim, as një fjalë. Hiq. Dash, mëre. Mos dash punë e madhe. More, a kupton ti njeri kur thot as një fjalë? Para ambasadorve munu me fol, se në zyrtare këtu, finish. Ani, mëre. Pse a, po jam ngosht fort. Ej. Gajle e madhe fort. Se kesh metën se s'po kam në me kënë me ej. Që me të njëherë. O, Ibrahim, nalo burr. Qka? Nalo. A pe sheh që si, si jam ka du me fol me ty? Qa je, Lule? Qysh qa kam? O, Aziz, rre veç pak në lidhe, kush? Veç pak s'tash fol, jam tu fol në telefon, Lule. Mos më pengo t'lutna. Në të fol që ama me ty mirë ma bëfsh. Ta bëj bash qysh të kish qef, unë ti ndreqi ato rëletat Aziz, hiç mos ki gajle. Qa? Qa the Aziz se s'po t'ni? Nëntol ço tjetrin. Qoft toka Aziz. Pa Alo. Po, po ka ndërprerje ka njëherë Aziz. Emnin? Abedin. Sa kesh unë evlija, ku i di më? Emrin Abedin. Jo. E çka? Po thom emni mbiemni si më vyn për pagesë. Abedin Novosella. O, Novosella e Maxhunit a e Begit. Ja, s'po të kuptoj. Po t'ja thon Novosella. Po de? Po shka Novosella? Mbiemri Novosella. O zamak. O lule në rren. Ti po thu Novosella. Unë e njoh këtë mbiemën Novosella, po ti qysh e ki mbiemën? Novosella de. Qysh si ta lidhin jo Idriz mos ha mut. Bjerë pasaportën këtu. Qyj he, qyre majmuni. Qyre ty sa mirë. Abedin Novosella. Shka thoj që ti? Abedish Novosella. Abedish Novosella. Kush jena të lujtë qytet shtet. S'thash më. Tak. Me dokumenta kokshe tipthi topthi. Qka? Mirë, koke me dokumenta, po thëmë fort. A u kry? Veç edhe do pyetje standarde masi paske për, për vizë studentore. Çka tha njëherë ki me bo atje? Uh, unë studioj antropologji dhe arkeologji, do më thonë ku me shku atje bursë. Aha, aha, më duket që kjo antropologjia mirret në diçka me, me varreza, më duket, ha? Pa e, ka të bëj edhe me varreza, është pjesë e profesionit me një farë mënyre. Po, dhe që ata se e disha, e disha që është. E, e, Allah i le që stutni. Pse? Me qelë varreza de? Ja, bre, ato janë shumë vjetra. Po që të bjen me qelë në e mataze, atë zoti na rujt, ku me dit. E kështu gjenaze ty nuk bjen me la, jo? Ja, ja, jo, krejt profesion tjetër. Jo dhe jo, veç tash elbete, mos, mos asi. E çka i bjen kështu bash, bash profesioni? Po ngam, antropologjia është shkencë që mirret me studimin e njeriut, do më thonë me kulturat e shoqënisë, prej të kalumen e në tashmen. A arkeologjia mirret me studimin e njeriut në bazë të analizës edhe zbulimit të materialeve kulturore, do më thonë, me artefaktet. Bravo të koftë. Që e be lule çfarë rinie kemi. Bravo be të koftë. Bravo. Që ti dua. Rita, Majlinda, doni me ra ju femnat e me na, me na, me na zbardh ftyrën si shtet. Bravo be t'koft. Faleminderit. Jo, jo, ka dal, oj ti bardh, qa s'ka oj ti bardh. Ka asi femna që janë si ti e këto që i përmena, edhe ka femna tjera që s'un ja ka kitin hiq. Qysh po menon? Po de, ka që janë do si ti qështu, e ka femna tjera që hiq, bash për kurgjo hiq nuk janë. Femna. Femna, femna, oj ti bardh që nuk ka, o ti me të kallzu ti bardh, që ka shku femna në Zvicër, edhe mrena dite e kanë kthy se u kone kërkume prej Interpolit, ty menja nuk ta merr. Po, a? Po, more qysh jo? Jo, ti. Që kjo kolegja jote që po më qyrë ka që më rënë shumë bre? Hiq saj be se ka probleme kjo s'un del për te e Lezhanit se e kthejnë vran i dëll, se e që e tharpë ta ku me ditë. Oj ti mos ki gole, oj ti bardh, çka nuk ka oj ti bardh? O, se, se janë do, janë do njerëz janë baksuz. A din, more hiq bash për kurgjo hiq, të natë mirat Zoti jau ka dhonë, po janë çu me peshë. Vetë janë, vetë qashtu. Um, Dokumentat në rregull i paske, po më duket, sipas këtij kolegës tem, kështu që mundesh me ardhë javën tjetër, me kqyr a t'u ka aprovu ose jo viza. Okej. Veç pa ha foli dikush se... Alo? Aziz? Po, ndërpreje be se e pas kum lonë lidhjen. Më falë, më falë se me një kushëri kesh tu folë. E, qështu ti bardhë vizën me marrë, po, se koke faqe bardhë, koke fat bardhë, Se qysh të kallzova, ka, ka, ka do njerëz si bash hiq, hiq kurgjo be, që aty me dal pital ka me, me ble e kthejnë. Në emergjencë me shku e kthejnë. U e në ballkon be me dal do tesha që aty me shtri, i bërtet dikush, mena! A din, nuk janë krejt njëjtë. E, që ashtu të është kesh. Të kesh, ja. Po jo që ashtu ua pe din. Qysh? Se Idrizi. Kush o Idrizi? Qaj që ty. jo, shumë, a pe din. Po, a më the kesh si Idrizi. Marë, po, i s'ka buzë. E, që ashtu, pit, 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 pit. Që të është? Re! Po s'bo panik, po s'bo panik, se këtë në rregull. Prit. Hmm, me shnet. Me shnet. Jo, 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 prit, mos u çoj minutë se mund me të marrë ment. Veç po. Hmm, sa mirë. Ani Idriz, çka bësh? Mos ha mut Idriz. A pe din çka punojsh? Taksist. Oh, po që ti pe lyp vizën në Schengen, a? Me shku, me punu taksi, a? Po, valla. A dush me ta shit një kadet të kuq, perfekt, kerr, super kerr! Jo, be i kanë kerret firma atje. Osht shumë i mirë për taksi, ja përplas derën, fllapi s'nish. O, i kena kerret 0-0 atje në firmë, dhe mos po përdorin kësi kerret vjetra. Ku pe dish be që i vjetër? Po s'prodhon më Opeli kadeta. Normal, normal. Unë të dush për këtu, kur vish tu i krojsh. Jo, mo unë e kam kerrin tem, s'më vyn kerr tjetër. Unë më ndosh, ama Idrizit e kon. Kush? Kerri. Po, a? Po, ama jo i këti, ati Idrizit, Idriz Elçanit, ja kom pas dhonë një, një, një traktor sanë dhe do, do kryp, ai më ka dhonë kadetin, me benzin full. A u krytën qëto foto? Po, fotografitë janë kryt, ashtu e bojsh pagesën 500 euro për fotografi dhe për pasaport, edhe kadeti kerri më gjen prej shpisë. Thash që s'e kam vyn kerr. Ndoq, mu po m'lusin me tokë më ndru. Kush? Ma push, fol, mos a mund si jam mësu me këto. Idrizi, ama jo ai, ky, ta ky. Ditën e mirë e bosh. Ky një kra dru që ti mos prito. We are very happy to... Të Thank you, Evropa. Thank you forever. Ja, thash mirë. Super, shef. Pse, pse ti po ma përrafsh? Pasha gjim pase jo. Me, po po ti anglishtën? Perfekt e di. Çu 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 çu. E, a ke po këtë senet gati? Ku ku fruti? Qe për mas digimonit. Mirë. Hani, a A, a mos keni harru në sen? Jo. E, di që keni harru? Uf, a, ku, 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 ajo, shiriti, edhe kërshant, ku jenë? Ku jenë? Që jenë malë, qetësou, krejt senet rahatue janë. Që be, që be qetëso? Ti, ti! Liri, a je më normal me këto tesha? Po. Po në pastruse jo me dallo ma së ndalë. Uj, uj Liri, mu në ani mirë shumë, për pastrim shumë mirë Liri, po kanë me ardhë ambasador, mu do pak, zbukurohu pak. Qyre more pi pastrimit kemi kon një shaj stakan? Liri, hec, hin mrena, shpejt edhe zbukurohu. Po po bre se mirëm që... Të, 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 hajde po shumë. Të, të. Hajde, qashtu, nëntor, ngo. Fol me mun. Më falë, shef. Më falë se menova që më thiri karabishti ky digimoni kafiqit. Qyt, ngom, qyre, shko ti hin mrena dhe thuj Lulës. Kuj? Kuj të shku? Me hi mrena me shku mi thonë Lulës. E çka mi thonë Lulës? Ngom! Kuj? Thuj Lulës edhe Ibrës, me bo me pos, qyre, thuj klientat mi majt mrena, ha, mos i leni me dal. Zhagitni sa ma shumë. Kuj? Mi thonë mi i zhagit klienta sa ma shumë. Qashtu, se me ardhë ambasador, me na po, ambasada thot, katastrofë, na shko ftyra. Kuj? Kuj? Hajde, hajde. Ai shumë mirë. Erdhe, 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 që, që, gati, kesh, kesh. Po që, Hajde, kesh. Çka je tu bo, more? U, si na mirë, si na mirë, si na mirë. Kesh. Zonja Miradin, cilin shtet planifikoni me udhëtu? Mas pari, shumë shku te qika Hanëm Shahit në Austri. Tanë që te djali jem Kroaci, e që na jep një vizën ma gjatë, valla kishim shëtit krejt Evropën. Po dhe po, pse a pjo lyp Interpoli, a? Urdhnoni? O, më falë, zoj, se në telefon jam tu folë, kërkoj falje. Na fal, tetës. E, pse po rrini aty vetë? Pse s'po vini këtu me apliku, mos rrini vetë aty? O, se dhe të? Në telefon është tu folë. E, sa dit doni me qëndru? Sot na jep një vizën. Mhm, në rregull. Haxhi Ibrahim, Lule, ka thonë Xhemali, Xhemalia, sa ma shumë zhagitni aplikantat se po vinë ambasadorë. Që më me na zhagit, që bju dokum na juve? A, jo, jo, zo, jo, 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 zoj. Me neve kanë quecëm. Jo, jo, zoj, nuk e pat me juve. Me neve. O, pse bre nëntor, pse bre birë, be? Marë do të mi arë. Jo, moj zoj, se se pat me juve. Po, valla, marre, boll marre. Boll mirë e pat. Më pas këthy mu prej Zvicrës, kisha plas për inatit. A, pe mshel? Aziz? Mshele, mshele, kur dush ti, unë e mos hargjo. Allo? This is a big foot for Kosovo. Ja si Ivano më bllokova. Dikno, për te. Ky është hap i madh për Kosovën. Uh, this is a big step for Kosovo. E ju falimderit që keni ardhur në hapjen solemne të ambasadës. Thank you for coming at the opening ceremony of the embassy. Uh, how, uh, Vetë vetë në sen kështu qysh jeni ka shtëpia, qysh vetën këta tu, që po të reja diçka kështu. Mos e tepro, mos e tepro. Opportunity. Qetësi. E, e, tash do ta bëjmë me prerjen e shiritit. Now we will cut the ribbon. Tradition. Sorry, emotion. Qef, kesh pak, kesh, kesh. Çfarë dreq ambasade bre është kjo? Mas pari respektoni njerëz tani qelni ambasada. Comedy. They are saying that they are uh, very satisfied with the service. Mentor's mothers. okay, eh, let's go inside. Hajde, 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 hajde. Please, please. Ha- Yes. Hini, hini mrena hifshi pak ri, ora dhe, hajde. Aty 700 miliona. Di që të nës, a di që të nës, krejt, krejt nës, a? A e di, fol, fol po të ma e di që të nës, krejt! Yeah, we go next room, we struggle, struggle, serious struggle. Idriz, ngom, po të thom si njeri që të përjoshtë. Që unë s'po të shyri, që të përjoshtë. Idriz. O Idriz. Pshty, për Idriz. New O Idriz. office. Pshty, o Idriz. Basre që e të po? Ma ka për bi vullit. O vula nonën.